Forcat afgane po trajnohen 4 muaj më vonë, ato nuk do të kenë më mbështetjen e ushtisë amerikane pas gati 20 vjetësh. Tërheqja e trupave amerikane do të jetë një moment kritik për afganët, pra lajmëruan liçbënësit Amerikanë këtë javë. Success in Afghanistan can't mean more to the United States than it means to the Afghans. Suksesi në Afganistan nuk mund të jetë më i rëndësishëm për Shtetet e Bashkuara sesa për vetë afganët. Unë besoj se Afganët pasi të shojnë përfitimet nga përmirësimi cilësisë se jetës për 20 vjetë, në të vendosin se ata duan të arruen për e arritur në vend që të këthejen brapsht, tha senatori demokrat Tim Kaine. Presidentet Amerikanë gëtë dyja partit politike janë përpjekur me vështirësi të përcaktojnë objektivat e shteteve të bashkuara në rajonë, Vendimi i presidentit Biden për të larguar përfundimisht në përvjetorin e sulmeve terroriste të një vjetë qëtatorit, të, të cilat në nëzitën dërhyrën në Amerikanën në Afganistan, është pritur me kritikan nga Republikanët. Fakti që presidentis gjodhe këtë datë, njëzet vjetorin e sulmeve më të të mersh me terroriste në historinë e vendit tonë, tregonë se kjo ishte një vendim politik i bazuar në kalendarë, Vendimi nuk ishte i bazuar në kushtet në teren, një rekomandimi fort dy partijak që Kongresi u ka dhënë të dy presidenteve Republikan dhe Demokrat gjatë dekadës e fundit. Tha senatori Republikan Jim Inhof, por zyrtarët e Departamentit të Mbrojtjes u thanë liçvënësve se natyra e kërcënimit terrorist ka ndryshuar që nga ditët kur Osama bin Laden përdorte Afganistanin si bazën e tij. Ka grupe terroriste ndërkombëtare që veprojnë në linjën e mesme dhe në pjesën veriore të Afrikës. Natyra e kërcënimit ka ndryshuar gjatë 20 viteve të fundit, por kërcenimi që vjen nga Afganistani për shtetet e bashkura dhe alatet tanë ka rënë ndjeshëm, tha ndime sekretari i mbrojtjes në detyr, David Helvey. Në filim të javës, një diplomati lartë Amerikanu tha li gjvënëzve se marveshja me Talibanet është një pikë pikëthe e mundshme. The Taliban face a fundamental choice between two Talibanet përbalen me një zgjidhje themelore me disë dy alternativave shumë të ndryshme për të ardhmen ata mund të përqafoj një rrug të negociuar drejt paches të bëjnë tranzicionin nga një kryengritje e dhunçme në një levizje politike dhe të bëjnë pies e një vendi që gëzon respekt në komunitetin global por nëse ata ndjekin rrugën e kontrollit ushtarak, ata do të përballen me izolim, kundërshtim rajonal dhe ndërkombëtar, sanksione dhe vazhdimin e mbështetjes së alatëve tan për forcat afgane të sigurisë, tha përfaqësuesi special për negociatat në Afganistan, Zalmay Kalizad. Well, por që nga shkurti i viti 2020, niveli i dhunës në Afganistan ka mbetur i lartë, Talebanat janë vajsuar për shpërthimet që vranë të paktën 90 njerëz në fillim të këtij muaji në një shkollë jashtë Kabulit.